në një sens më parë, shoqëroj ju të shoqërohet që për të dëshmuar për çështjen e Natalia. Në fakt, çfarë ndodhi? Ju erdhët në vëllezërin tuaj apo ju erdhi kërkesa për të mbritur forcërisht nga gjykata? Jo, nuk kam marrë asnjë kërkesë për të paraqitur forcërisht në gjykatë. Ashtu siç edhe sqarova në nisje të dëshmisë time sot, jam njohur nëpërmjet medias për nevojën që kishte gjykata që unë të paraqitesha për dëshmuar në këtë proces. Lidhur me procesin kam marrë vetëm një njoftim për thirrjen time si dëshmitar në datën 24 korrik 2019, ku për shkak një aktiviteti politik tek Teatri Kombëtar kam patur të pamundur të paraqitem. Mëtej në asnjë seancë tjetër gjyqësore unë nuk kam patur asnjë njoftim për të dëshmuar në këtë proces. Nëse do të kisha patur, do të kisha ardhur në çdo moment ku do thirresha nga gjykata. Për shkak se kjo çështje u bë mediatike dhe u mora njoftim nga media që do duhet paraqitesha në gjykatë si dëshmitar në 4 shtator ora 12, me vullnetin tim të lirë, jam paraqitur për të dëshmuar në gjykatë. Pati një përballje mes jush dhe të dyshuarit Fredi Alizoti në lidhje me pyetjen a keni takuar apo jo Fredi Alizotin? Jo, nuk pati asnjë përballje. Zotëria pretendoi që rastësisht jemi takuar. Në fakt është e gënjeshtër. Unë atë zotrinë e shikoja për herë të parë në sallën e gjyqit dhe nuk jam takuar kurrë me të. Ndryshe nga rasti i shtetasit Albert Veliu, me cilin, si shpjegova dhe në gjukat, jam takuar darkën e ditës kur ne kemi bërë denoncimin publik në bipërfshirjen në trafik droge të vlajt të ministrit të brëndshëm të asaj kohë, zotit Fatmir Xhafaj. Më shumë se një vit nga dosja Babalje, e cila në fakt shkundi politikën dhe bërë mjaft zhurmë, çfarë mendoni ju, zoti Bardhi, tashmë që u thirrët dhe si dëshmitar për dosjen Babalje? Unë mendoj që çdo denoncim që ka bërë Partia Demokratike për përdorim politik nga prokuroria kësaj çështje, me qëllimin e vetëm të mbrojtjes sigurimit të pandëshmërisë për vllajin e ish-ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj, vion sot e kësaj dite. Ju jeni gazetarë që ndiqni veprimtarinë e prokurorisë dhe të gjykatës. Ka patur një çështje të regjistruar në prokurinë e krimeve të rënda për përfshirje në trafik droge të shtetasit Agron Geron Xhafa, dhe sot që ne flasim nuk ka asnjë rezultat mbi këtë hetim, sikundër për shkak të denoncimit Partisë Demokratike dhe veprimit ligjit antimafia. Prokuroria e krimeve të rënda, duke qenë se shtetasi Agron Geron Xhafaj ishte subjekt i ligjit antimafia, deklaroi aso kohe që ka nisur një hetim pasuror ndaj shtetasit Agron Geron Xhafa në zbatim të ligjit antimafia, dhe pse ka kaluar më shumë se një vit, askush prej nesh nuk din çfarë po bëhet me këtë hetim pasuror. Ai ka rezultuar prokurisë që pasuria e vllajt të ish-ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj është vënë apo jo nga veprimtaria kriminale, si trafikant droge apo antar i një grupi të strukturuar kriminal që merre me trafik droge. E gjitha kjo provon dhe njëherë që ky proces që zhvillohet në gjykatën e Tiranës është një proces i montuar politikisht ndaj denoncuesve dhe përfaqësuesve të opozitës që denoncuan këtë rast. Qëllimi është të intimidojmë përfaqësues të opozitës për të mos denoncuar krimet në cilat përfshihen individ me lidhje të forta politike, ndërkohë që në thelb të gjithë punës së organit prokurorisë është pikërisht garantimi i pandëshkueshmërisë për persona që gëzojnë mbështetje politike të qeverisë aktuale, siç është edhe rasti i vllajt të ish-ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj. Ju faleminderit.